Çfarë bën një konsulent biznesi? Kjo është një pyetje që më së shumti ma bëjnë edhe thonë, "Hey, shiko, si mund punojmë bashkë, si t'ja bëjmë, çfarë bëjmë?" Pikë së pari, një konsulent biznesi është një lloj personi i cili është i certifikuar për të bërë konsulent biznesi, por kujdes, i specializuar për një target group caktuar. Në qoftë se unë do t'ju thoja që jam një konsulent biznesi për gjithë llojet e bizneseve, për gjithë njerëzit e botës, lekt kesh se unë vi direkte. No, kjo është e gabuar. Target grupi im është shumë i kushtëzuar, shumë i filtruar. Kryesisht, unë merrem me konsultanta e biznesit në nivel strukture, për bizneset e vogla dhe bizneset e mesme, në nivel strukture, ose në nivel departamenti. Qa ndodhë? Ndodhë shumica ekipeve nuk performojnë mirë me shitjet. Edhe gjeja parë është ja vinë fajnë stafit. Hej, shiko se stafi e ka fajnë. Stafi është problem. Shiko se stafi, to agjente shitjes, na, mi trajnoj që këto agjente shitjes se nuk flasin mirë me klientin dhe është problem. No. Gjeja parë që neve bëjmë është që bëjmë një mapping, bëjmë një hard të biznesit tënë, kryesisht një strukturë organizative. Shofim rolet, edhe në 99% të bizneseve që unë kam pasur në trajtim, pra që kemi diskutuar bashkë, bashkëpunimin to, është që kanë pasur problem me një ngërç ndërmjet komunikimit të departamenteve. Ka pas ngërç në perceptimin. Pronari kujtonte se, ose themelusi i biznesit, që më pëlqen ta them kështu, se gjithë mund pronari, shof ato pronari që hajtë më dhe, hajtë i shite vetë pronari. Ja. Kurse themelusi i biznesit është një njeri që pranon këshilla, bën një punë që merret me një punë shumë të rëndësishme në kompani, por nuk është e rëndësishme në biznes. Nuk dua të futem detaje sepse nuk dua që t'ju konfuzoj, por gjithë çështja është që gjëja parë është neve bëjmë një hard, bëjmë një mapping, edhe bëjmë një lloj mënyre se si komunikojnë departamentet me një tjetrin, bëjmë një që quhet procesi shitjes, nga momenti që klienti vjen apo klienti porosit dhe deri kur e merr porosin edhe çfarë ndodh kur e merr edhe kur e zbaton edhe kur paguan pagesën e tjerë, bën pagesën e tjerë. Mbas kësaj shikojmë edhe vendet të ndryshme çka ka mundësi për përmirësim në lidhje me kohën. Shumë biznese nuk e kanë këtë konceptin e kohës si një lloj prioriteti. Nuk e kanë prioritet për shumë koha. Ha, koha kështu. Koha klientit është e jashtëzakonshme, duhet kujdesur shumë. Sidomos klientet që janë klientë high ticket, që janë klientët që janë klientë shtrenjtë, ata e kanë shumë të rëndësishme kohën, edhe momentin që ti nuk e vë si prioritet që unë duhet të kursej kohën e klientit ose duhet të shkurtoj kohën e klientit, nisë se s'du të futem detaje, por koha klientit është një gjë që punojmë shumë fort. Punojmë shumë me pjesën e lehtësimit të stafit, me procedurat, me gjërat që jam shumë të ngatruar, edhe ti thu, po pse ka që vështirë, se nuk është edhe ka që vështirë, është thjeshtë. Po të bësh një gjë kështu, më është thjesht. Përgjithsisht mundohemi që ti simplify, që ti thjeshtëzojmë gjërat në një lloj forme, që ti t'i kesh lehtësisht të aplikueshme dhe që të bësh atë raportin fund ditës apo në fund të javës apo në fund të muajit, përgjithsisht ne merrim me javën, nuk do 3 orë, 5 orë. Ajo raporti vetë vet, nëse ti raportin do 2 orë që të nxjerrësh një raport, do të thotë që ke një problem shumë të madh. Sepse raportit dhe dalin në 3 sekonda, në tjese në raportit nuk dalin në 3 sekonda, ke gabim strukturën. E, po do thoshti se duan programet shtrenjta, CRM e tjerë. No, nuk po flasë për programet shtrenjta IT edhe këto, por mund të ta sqaroj më konkretisht në qëse ulemi direkt për biznesin tënë. Ka probleme biznesi që ka lidhje me pjesën e shitjes, me pjesën e stay in line. Që të më thënë line, me shqip, që nuk e kam gjetë akoma në Shqipë se si është përkthimi i sakt, po për shembull ti shkon me xhaket, shkon në plazh. Nuk je online me ambientin. Ose janë këto pronarë të biznesit që shkojnë në pushime me familjen, edhe që ankohen shumë për kohën, okay? Edhe bëjnë telefonata pune, me klientin, edhe bëjnë telefonata pune me klientit
ti dështojnë, pra nuk failed, nuk shesin. Pse, sepse ato nuk janë në lajmë, e zhiko, të ashtë, ti tjesh me pushime, vetëm fakti që të bi telefoni, nuk ke nerva, je i mërzit, flasim nga ana e subkonsciencës brënda, dhere si silesh edhe qa me ndonë. E dyta është që vetëm kjo të ngre nerva, të ashtë, ti do ke nerva me njët me familjen, ti je përgatit për pushime, se ke bërë një prenotime dhe ke bler një bilet shumë të shtrejnë për shku me pushime dhe je në pushime, edhe ti të ashtë ke nerva të jetërish me klientin që ta saj ditës apo ta kuptosh klientin? No. Atëre, këta e në saj gjera që neve themi stay in the line, ose ti vë një target për bonus, për shica, edhe kur ja jep atyre, mërzitesh. Pse? Sepse kur i ke bërë kalkulimet, i ke vënë gabim formulën. Apo lloj-lloj probleme që biznesi ka. Pikse pare, neve evidentojmë problematikat e biznesit, unë, viti biznesi jot, kryesisht preferoj konsultencat online, sepse është më komode. Tani, trishti 2 orë, të vish, gjesh parking, nëse, unë kam parking në kolaj aty për zyrës, po, të vish të gjesh kohën tënde, këto 2 orë që ti ke, apo 1 orë, sa ke nga zyra jote, të vish të këzyra ime, neve të mund të kursejmë duke bërë një Zoom meeting, që është ideale fare ti nga zyra jote, unë nga zyra ime, dhe neve diskutojmë bashkë për problemet e biznesit tënë. Edhe telefonata është një opcion. Dhe gjithë çështja është, ose mund të lëmë edhe takim patjetër në zyrën time, imi të mirëpritur, po jo në kafe. Këto konsulencat e biznesit në kafe nuk di ti bëj, nuk jam trajnuar akoma për t'i bërë, edhe është gjë që do më duhet një 12 vjet për ta mësuar, kështu që e vetmja mënyrë se si mund ta bëjmë këtë gjë është në zyrë. Marr shkak nga doktor të doktor të ndryshëm në industrive të ndryshme desha me tënë, është imagjino të kishtë pishi ka, të bësh një shkosh për zemrën, tek doktorit zemrës, edhe pimi kafe, plasim qik për zemrën time, si mund të atakosht të doktorin e zemrës, në kafe, edhe ti thush, hë, si e kam zemrën, pa tjetë që do shkosh atje, do bësh analiza, do bësh grafin, edhe një. E një taj që funksionon dhe me konsulentin e biznesit. Dhe pasi evidentohen këto gjërat, ka dy opcione mënyra bashkëpunimi. E para është që evidentohen 1, 2, 3, 5 gjëra, jepet një zgjidhje, unë e jap zgjidhje, e ke për detyrë ti bësh. Edhe kjo është shumë mirë. Opcioni dytë, që neve mund të jetim bashkë, është që ti evidentojmë këto dhe zgjidhjen t'ja u bëjmë bashkë. Pse? Sepse do një kohë, do një kohë. Për shumë, ka biznesmen që thonë shikoj se unë duat të rri stafin e punës. Edhe unë i them 1, 2, 3, 5 gjëra, edhe mi pa i nuk i implementon do të do. Pse si implementon do të do? Po nuk i implementon do të, se po t'i kështë implementu do t'i kështë bërë. Nga këto 5 atë pak të njërën do t'a kështë bërë. Pse sepse do kohën e vetë, do të coptohet, do të ndarë në segmente projekti. Në përshëmë të ashtë kam një trajnim për një staf banke, edhe po trajnoj stafin e bankës për shitë për shërbimin e klientit, edhe nuk bëhet me një ditë. Vëllës ata e kështë vërëm një ditë e kështë 9 me 5. Hajde. Së bëhet do të, është e pa mundur. Pse është e pa mundur? është e pa mundur të merë. Pse, sepse nuk funksionon kështu. Si funksionon, funksionon që të pak të në minimumi është 3 muaj, ku ata, ku stafi e merë informacionin pak nga pak, nuk është çështja me i bëtë zgjuar, çështja është që ti internalize, që ti brendësojnë brenda, ti praktikojnë edhe më thonë, hej, mirë, shikoj, provova këtë, edhe pata këtë feedback, hej, e provova këtë dhe më reagoj këshu, e provova këtë dhe më doli këshu. Në këtë lloj forme, unë them që kjo është një mënyrë shumë e mirë se si neve më të punojmë bashkë, që neve ta zgjasim në kohë dhe të shofim ndryshimin. Mbas 3 muajsh, pasaj shofim opcionet e tjera. Idealja fare për kompanitë prestigjioze dhe serioze që unë përpunoj tani është një vit. Është një vit sepse është punë e fortë, është punë e jashtëzakonshme. Edhe është një punë e cila do të ndjekje ditë pas dite, javë pas jave, muaj pas muaj. Përgjithsisht neve përdorim javën si një simace. Çfarë punë tjetër bën konsulenti? Kaq. Do të ishte tjetër? No, s'ka asgjë tjetër. Neve do bëjmë disa gjëra bashkë, në fund do shohim rezultatin, do vendosim një rezultat të pritshëm, edhe pasaj në fund kalkulojmë, ja vliti, nuk ja vliti, qarë pengoj, qarë s'pengoj, si funksionoj, qarë bëri, si ndodhi. Okej? Okay? Kështu që në këtë lloj forme, neve mund të punojmë me biznesin tënd, nëse unë do jemi aftë që ta zgjidh, yes. Nëse jo, mundet të gjesh dikë tjetër, por e rëndësishme është që ti të kesh qasje të jashtme në mënyrë që
shofësh një mundësi për përmirësim në biznesin tënd. Takimet apo progresi që nga puna jon, nga programi jon, është shumë lehtësisht i matshëm, është i shkrueshëm, dhe gjithmonë neve kemi si bazë që është measure your progress, mat progresin tënd, që në këtë moment, e Indrit mund të heqësh këto anglisht atje, se dukem shumë sikur po bëj gjasme. Mat progresin tënd është thelbi i kompanisë tonë, mat progresin tënd, dhe neve kemi sistemin të gatshëm se si matet kjo punë, edhe se si zhvillohet kjo punë. Të pres për një takim konsulenti, konsulence biznesi, për të parë potencialin që biznesi ju të ka dhe sa lek ti po lë, pa marrë vetëm si pasoj e kësaj konsulence. Të përshëndesë.